Përshëndetje, jemi në fushat Krushës Madhe. Këto patate që po nxirren vjet, Luli ka qenë në punë, punon edhe në sigurim. Me 6 prill kom qillu në Krushe, edhe më tha në hatë tha të lutëm shko, shiko, a i ka dëmtu ftofti. Edhe kur kom ardhë ftofti i kish pas dëmtu të gjitha, mirë po fuqia e Zotit, falë Zotit, kanë qitë çatalla të reja edhe sot do me thënë, janë bo edhe me nxjerr këto do më patatet mira. A është kështu Lul? E vërtet. Kur këto kogja herët i ki pas mjellë, Shumë më 26 shkurt. Me 26 shkurt. Tani me 6 prill veç ka ra bora, edhe janë dëmtu. I ka dëmtu të gjitha. Gjitha. Edhe kanë qitë pipa 3. 90%. 90%. Edhe... Po ai kofshin nalt. Po, Zotit. A ka një çfarë çmimi sivjet? Për momentin sot kesh në Prizren 35 40. 35 40. Turra para edhe 45 45 në shit. Po në mirë. Vjet nuk kanë pas çmim patatet hiç, sivjet. Inshallah do Zoti nuk e lëshojnë çmimin hiç. Po patate as që ka shpresu Luli që do të mbijetojnë. Sepse e kom incizimin krejt i pat dëmtu, se sa kanë pas lulëzu, po ja që fuqia Perëndisë. E këto bukuritë fshatit. Ja dhe rezultati, do me thënë, çfarë suksesi që Luli nuk ka shpresu që do të merr prodhim tu, po falë Zotit, ja. Do me thënë, paketet janë plot gjitha. Edhe secili ma i bukur se tjetri. Dhe atje me Golden ku i ka. Ishe gruri me lulkuqe, i cili veç ka fillu ta merr ngjyrën e diellit, edhe në korrik, do me thënë, prej 8 korrikët në këtë rajon Trevë të Rahovecit, hyn kombaja me 8 korrik, pasi është lartësia mbi ditare është ma poshtë në vende tjera, edhe lidhemi me Shqipërinë, kështu që gruri piqet më herët. Bereqeti i Zotit. E bësa Shaban veç pin rrojka pipët. Shaban Malsori, familjarisht punëtore janë edhe këta. Me qëtë nxehtin qëto dita, apo vrejet dallimi? Që ky nxehti i këto ditëve të qershorit, apo vrejet dallimi? Shumë, a? I kuna o që ky misër? Ah, e pas ka punu mirë, a? Ah, va, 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 fijën e bojtë se pas ka. Edhe e pas ka shumë e ulit. Këto janë qepët, mirë po nga kjo pjesa bjen dielli. Për ata që incizojnë, e din që gjithmonë dielli do të m'ja kthy shpinën për me dalë kualiteti i pastër i videos. Këto është nxirë në ndonjë ditë. 2025. Hasan Huçka, s'po nalet. E, pritet sonë, bre. A, kjo rrugë. është dasht mu shtru moti. Kjo shtëpi është dasht mu rregullu moti. Kanë ndodhë masakra. Po kur s'ki pushteti, s'ki fuqi. S'ke çka bon. Amush, e, mashallah. O, Kadri bre! O, mashallah, mashallah. Va, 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 bukuri, bukuri. Po sivjet nuk kanë çmim. O, krusha e Ukshin Hotit e shumë dëshmorëve tjerë. Mramje, mramje, koha bukur.